Kjo është një reality show, unë nuk e shof si këta. Unë e shof shumë ndryshe një reality show. Reality show unë e shof që se cili vjen me karakteristikat e veta, me të vërtetat e veta, edhe loz në bas karakterit të vetë. Po. Pra, ndjen të ta bëj kështu, ndjen të përgjigjet kështu, okay. Pa krijuar strategji, pa krijuar ku do t'i bi tani se ta mendoj me bëj një loj, si me u fut, si me... Më kupton, për mua nuk është kjo. E kupton. Por unë do të them, do të them edhe diçka. Për shembull, sot e pash në disa momente që shqetësoheshin miqtë tu që i ke afër, se ti po luan. Pa, kanë problem. Po, e tash, më nëse i ke mish. Ata të lozin, kupton ti, po, nëse tash e ke mish, ata do më thonë. Unë nuk jam duke, do të them, unë ta thash, unë jam kam marrë të me karakterin tim. Po ata shqetësohen, bie që po, fundja, nuk e di çfarë ke kanë. Fundja, e dikush është realiteti këtu. Fundja, realiteti është një loj. E këtë që Afrika kanë, e di. E di, realiteti kjo është një loj. E kam thonë, që ditë në parë. Dhe. Afrika kur ata drejtës. Kur ata po shuhen që ti e... fix në realitet, kanë drejtës. E di, ata du të shuhen riken, jashtë lojën, jashtë realitetit. Keq, pa. Ka, për mendimin tim kjo është edhe duhet ta kuptosh që sa do që ti thuk shu shu, unë dja është loj, dhe mishët të nuk duhet shqetsohen. Atërë, kjo nuk është loj për mua, kjo për mua është reality. Po pra, kuptimin. Është një, si të them, është një eksperiment, okej, okay, është një eksperiment, që shef karakterit si përballë me njëri tjetrin. Kur ti dëshiron të bosh pjesë një, kur ti pra dëshiron të bosh pjesë eksperiment, në rregull. Kur ti reality, kur ti përfshihesh në këtë eksperimentin, këta shqetësohen. Këta duan pra ti jesh ti këtu, po jo duhet bëj eksperimente. Thjesht duke qenë këtu. Eksperiment me karakterin tënd, me ndjenjat e tua, me emocionet e tua, me përballjen me veten, me përballjen me tjerët. Unë kështu e shoh. A nuk mund të është një ditë trish? Kështu është muzika. A pra jam gabim jo se kur thonë kështu nuk jo, se nuk është lojë, është strategji. Loja për ne kanë uhatë të fikshme. E mund të shmeni kur më thonë cila është strategjia jote? S'kam strategji. Strategjia është një plan i mirë menduar, që i di qëllimet, që i di forma, që i di kush si tekst. Këto fenomene që ata bojnë strategjia jote. Fenomenet e... Shkretët. Gjumë.